Përshëndetje të dashur miq dhe mirëserdhët në vizionin e pasdites. Falenderojmë Ecosoft që fal sistemeve të trajtimit të ujit na e bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Unë ftoj të ndiqni materialin përmbledhës dhe ju pres në studio. Sot në studion e pasdites vjen familja Qerimaj. Ethem, Fatos dhe Evalin Qerimaj rrëfejnë trashëgiminë e muzikës në Tre Breza dhe na tregojnë më shumë për koncertin e tyre recital Harku i Triumfit të Qerimajve. Shantazhet online janë të përhapura shumë tek të rinj dhe adoleshentët. Si të mbrohemi nga shantazhet online dhe ku të drejtohemi? Të gjitha pyetjeve ju japim përgjigje sot në vizionin e pasdites. Kur tradita e muzikës rrjedh në gjithë familjen dhe kjo traditë kristalizohet në një koncert shumë të madh dhe sot kjo familje ka ardhur në studion time për të na folur për këtë koncert. Me mua është familja Qerimaj që kanë ardhur jo të gjithë përfaqësuesit, po kryesorët. Unë i prezantoj zoti Ethem Qerimaj, miseerdhët. Faleminderit. Ju uroj gjithë të mirat për këtë dashuri që keni për muzikën. Është e padiskutueshme dhe unë ju falenderoj shumë që erdhët këtu bashkë me djalin Fatos Qerimaj. Mirëseerdhe Fatos. Dhe djali ju i Fatosit që është Valin Qerimaj. Si je Valin? Mirë, përshëndetje. Tani jeni të gjithë muzikantë, është e kohë ta them, mungojnë disa pjesëtar apo jo? Janë disa që nuk kanë ardhur. Sigurisht jemi gjithata Qerimaj, po menduam të zgjidhim këta tre brezat, për të thënë dhe një farë mënyre që ja ku janë tre brezat e kësaj familje. Shumë bukur, shumë bukur. Unë e thash në fillim, e datë 22 maj, do të kemi koncertin tuaj të madhë, që do mbledhi gjithë të familje, ku do që janë, në Francë, në Itali, pa tjetër ato që ndodhe në Tiranë. Fatos, më trego pak qëfar do ndodhi në këtë koncert, fillimisht? Po, koncerti është përkushtuar babait, 85 vjetorit ti, karierës ti, artistike, dhe sigurisht është një impenjimi joni me edhe angazhim në të njëtën ko i një repertorit seleksionuar i cili do t'ja dhurojmë qytetit tonë, në krye qytetit Tiranës. Dhe më thënë, i gjitha kjo bashkë me muzikantë të tjerë, të cilët janë miqtë familjes tonë, cilët vinë nga jashtë, si që janë formacioni francesë që do vi, gjithashtu dhe një formacion i seleksionuar i Orkestrës së Radio Televizionit Shqiptarë, plus një bend i vogël që do tjetë aji që... Bend i Valinit, që do tjetë Hot Club Tirana. Pra, kemi zgjedhur një buqet bukur për babain atë mbrëmje. Është një dedikim, ka një kuptim më të thellë ky koncert përveç se ty mbledhi gjithë bashkë? Sigurisht, ne kemi një organizatë, një shoqatë, e cila quhet Axen Music Improvisation, e cila bën festivalin Flauti Magjik. Dhe këtë vit menduam pse jo, mos t'ja kushtojmë një, pavarësisht se është babaim, po një ikonë e tillë artistike që në këtë përvjetor të 85, ai do të jetë në skenë duke luajtur me ne bashkë muzikë. Dhe ajo që është më rëndësishme, muzika që është seleksionuar, ka të bëjë me aspektin e kreativitetit të muzikës tonë shqiptare, e cila ka qenë gjithë kohës e përpunuar dhe vjen me një gjuhë paka shumë koherente, do thonjë. Dhe do shojmë edhe një miksim, besoj, të disa këngëve që keni zgjedhur. Megjithatë, unë dua të pyes maestron. Maestro, jemi gati pa edhe për koncertin, nuk po e bëj këtë pyetjen, sepse ju jeni mësuar me skena shumë të mëdha dhe me sukses të pa diskutushëm nga publiku dhe nga duart rokite që keni marë. Si e morët iniciativën, si e pritët iniciativën që bën për ju? Kënaqësia më e madhe ajo ishte unë të thashë sa unë nisëm ta marrë violinën. Po sot kishim një problem me audion me sa kuptova dhe nuk mund ta merrnim violinën, se dhe ne do donim shumë që ju ta kishit këtu violinën. Po gjithë këtë burim energjie, nga e merrni? Këtë e merë vetëm zemra dhe truri.
E mërë zemra edhe truri, se po mu si fate këto gjera nuk bëndon të gje. Sa do bëndë, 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 këshu ku jo, jo, më jo, të ngrëtësëll, aftë të kamë. Qëfar emocioni meni gjdo herë që ju jeni në skenë? Unë? Qikur kam lindur? Sikur? Qikur kam lindur? Sikur ka lindur? Kjala këtu që emocionet që merë, se babi tani, ka edhe emocione nga kjo pikpamje. Është normal. Dhe më thënë, ne mundohemi të jemi shumë të kujdesshëm për të ruajtur energji dhe emocionin e ti deri sa të arrim koncertin bukur. Dhe fjala është këtu, ba, që e gjithë energjia jote që ti thotë si ke arritur të mbash ka gjithë bukur deri më sot. Atë kanë ndihmuar djemët, atë kanë ndihmuar familja, atë kanë ndihmuar... Kjo është pyetja pa në vazhdimësi që shton Fatosi, po pa tjetër. Sigurisht që familja mua më ka kënaqur në jetën time, por muzika është personale. Ma karë për këtë, ma karë për të gjerë, për të gjerë. Është një dashuri e veçantë për muzikën. Edhe nuk është vetë që t'i bish lali gjithë ditë, po t'i bish në gjithë bota. Muzikë të bëqit në gjithë bota. Dhe kush të bëqen në gjithë bota, të bëqen kjo. Op, tak. Unë kam qenë në Rusi, në gjithë botën kam qenë, edhe aty kam marë, kam vjedhur. Normale. Keni dashur që edhe fëmijët të merren muzikë apo ka qenë diçka që e vendosën vetë? Jo, e kanë marrë dhe këta. Edhe këta e kanë marrë të gjithë, sepse ne punojmë bashkë me këta. Bashkë me këta. Dhe shojmë që edhe Valini tani, sepse duat të pyes pak, çfarë ndikimi ke pasur nga gjyshi, pa tjetër edhe nga babi? Rritja jote artistike është gushtazi e lidhur? Po nga babi më shumë, jo nga gjyshi. Gjyshi ka qenë tjetër stil ku kam studuar, kurse babi ka qenë më afër klasikës. Ti bje violinës? Po, violinës, ja. Prej sa vitesh, që moshe ke nisur të violinës? Që 6 vjeç, zakonisht nisët violina. Që është bërë bi 20 vjetën. Dhe qëfar zhanëri ke zjedhur të performash? Po, unë kam zjedh një zhanër tjetër, tek swing, jazz, këto komerçalet, klasike gjithashtu, po më shumë të këto komerçalet, modernja. Modernja. Ti bashk me grupin tëndë, performon zakonisht në për... Po, ne jemi në jetë në natës, Tiranës, klabe, evente. Si eshe këtë pjesë? Po, mirë është me sezone, ka sezone që funksionon mirë, ka sezone që ka rënje. Pasa e në sezone të dasmave, këto evente. Që jeni pa tjetë të angazhuar? Po, është sezoni vjetëtori që ka shumë festa. Fatos, nuk e di, me Valin si ka funksionuar? Ka qenë diçka shumë e natyrshme që e zgjodhi violinën, apo ja i njektove dhe ti? Me zorë. Violina është, në fakt, mirë është që të gjithë fëmijët të prekin një instrument muzikor. Është gjë pozitive. Pastaj se si vazhdon kariera, është një gjë tjetër. Se çfarë drejtimi marrin, është një gjë tjetër. Se mund të prekësh violinën dhe mund të përfundosh mjek, ose jurist, ose ekonomist. Por është shumë e rëndësishme. Pastaj shikohet talenti, shikohet mënyra, shikohet tradita. Për shumë, ne kemi një tradit familjare, tashmë kemi një investim të madhë për hirë të babaj. Dhe jemi rrotulluar rreth këti boshti të muzikës tradicionale tonës, dhe cila kemi munduar ta laburojmë në i kuptim modern, ta sjellim në i mënyrë më... Më kontemporane. Më estetikisht më të mire, njësa gjëra tila që. Por e gjitha kjo, ke Valini për shumë njifet teorikisht, po tani ka aji ka detyren për ta bërë praktikisht. Dhe po e bënë? Dhe po e bënë mirë, po e bënë shumë mirë. Unë jam shumë i knaqur nga kjo pikpamje për lirin që ka aji të mendimit dhe të veprimit. Kjo më bëm të qetë. Jene rrugën e durë, me sa duke. Të shikojnë frutet, si dhe tjetë. Mirë, ne kemi përgatitur një kolazh në fakt me performancat që kemi zjedhur për ti shfaqur sot, dhe pas pak do rikthehemi për të vazhduar bisedën. E ndjekim.
kur e sheh performancën tënde? Normale. Të duket jam gjithë mirë. Ti si ndihesh kur e sheh veten? Jo, se ajo aty është vetëm mendja që lidhet me telin e violinës, me ndjenjat. Janë më të mëdha ndjenjat që ta luat sa më mirë pjesën. Ajo është gjë më e mirë për instrumentistin, sepse mund t'i bjesh edhe këshu, lapshe këshu. Më pëlqen kë i bje lapshe. Maestro, qëfar do performosh me Valin në koncert? Me qërë me? Me Valin. Qëfar do... Valinin? Po. Më pëlqen ja zakonin Valinin, sepse... Qëfar këngësh? Qa pjesë do luash me Valini? Qa pjesë do luim bashkë? Nga Irlanda. Nga Irlanda bëjmë në qa të duash. O që qorna ja bëjmë në ruse. O që qorna ja është një bukur ruse. Po një valsë, të bëjmë një valsë. Valsë, kemi sa të duash. Sa të duash valsë. Valin, do më thuash ti qëfarë keni zjedhë përveç valsëve një pjesë ruse tjetër? Po do jenë materialet ndryshme, do ketë gësh një greke që në luajmë. Janë disa pjesë që ka kompozuar babi. Ka shumë sakrifica muzika, maestro? Ka ja, është shumë e vështirë, pa që mirë është pasaj, po pa të atë ndjenjën e bukur, që do të alo është bukur, po të da, ajo është e mirë. Po aman e vështira është më e madhe, po vetëm se neve, muzikanti mirë, e bënd të mirë ato që t'i vija jo e mirë pasaj. Por është e vështirë? E vështirë. është e vështirë? është e vështirë shumë. Qëfar do të performosh bashkë me babin Fatos? Po, ajo që është menduar një skalet interesante asaj mbrëmje, ku babi i gjërat më pikante ti do t'ja thot publikut, adite do interpretohen, po do jetë dhe angazhimi i gjithë ekipit të artistëve cilët do mbështesin interpretimin e babi, do të... të tregohet nga një pikpamje dhe karjera e ti, ku ka pasur pikat kulminante të karjeres ti. E shumë e bukur kjo është vendosur. Ka një program për ta sjell këtë koncert edhe jo vetëm në Tiranë, po edhe në qytetet e tjera, të ketë një turne më vonë? Ndoshta mund të negociohet për këtë, se si që është tek, po ky koncert nuk është... Sigurisht është në përmasa tila është ere parë që do të ndodhi në Shqipëri nga familja Qerimi. Po këto janë koncerti që një kemi bërë në pothuajse në shumë vëndet botës. Dua të pyes pak Valinin. Valin tani më thuaj të vërtetën, të regojë sinqertë. Sa të ka pëshuar apo dhe të ka ndihmuar mbi emrin? As pak. Varet për në një gjë, për muzike ke fjallën? Në përgjësin e jetën tënde. Ka qenë më shumë një pesh apo një ndimes? Varet nga situatat në ndryshme, për nuk do të thojë ndimes. Ka qenë më shumë penges? Ka studiuar shumë a i që a i ka bërë shkollën. E di, prandaj duat apo si e ka trajtuar... Nuk e di, se janë situata shumë në ndryshme, këshu që nuk mund t'ja në dizet gjitha. Në karjerën tënde artistike, si ka ndikuar? Për mirë, besoj. Ashtë një diferencë. Se fundi është puna jote? Po. Shumë bukër. Pa tjede ka studuar, nuk ja bëra pyetjen kohë, sepse e di që është shumë i talentuar. Ashtë edhe i talentuar, po dhe ka studuar. Po më mbesat, për mbesat, qëfar do themi, maestro? Ato janë djallë zakonishme, që ato janë një shtetit. Edhe ka edhe, jo që janë të talentuara, janë të talentuara. Se po mos gje e talentuar, bëj qarë të duash, nuk të ecen, nuk të ecen në muzikë. Vërtet. Po të gjithë janë ata që e dashurojnë muzikën, dhe muzika i dashurojnë ata sepse në gjithë në masa të tërë. I digjojnë shpesh në telefon? Po edhe i digjojnë në një kuramari në telefon. Qëfar të pyesin për muzikën në besat? Muzikën i pyesim neve. Si e më klodi, i themu në ndekte, mirë po më shkonë, o gjysho, mirë po më shkonë. Këndo një preferencë, këdo më shumë, apo i do të gjitha njësoj? Të gjithë si duke.
të gjithë duaj, sidomos këta të vegli që të cilët i futen se nepse në kone tonë, e dëgjonim një këngë italiane, edhe vinte aji, hajde bjeri, unë i binja mandolinës, nuk i binja violinës. Mirë po ja që ato tani i kam edhur në violin, shumë gjera, në kone luftës, po unë isha i vogël fare, po me gjitha ta më kam ndihmuar dhe ato. Më kanë ndihmuar dhe ato pjesë. Kupton? Edhe ato pjesë këndohen edhe tani. Edhe në Itali, edhe kudo që jam. Shumë e bukur. Është e bukur shumë ajo. E shoh babin gjithmonë me pozitivitet. Si është e mundur kjo gjë? Është e kaktë, domethënë ne ndjehemi mirë, komunikojmë mirë, domethënë unë për shembull jam më i kuptueshëm në këtë drejtim. E kam kuptuar më mirë. Bëbajnë, sepse moshat që kanë shumë interesante, se si kalokan dhe tani kjo periudhë është e bukur. Na, mendimet e tia kam marrë shumë. Normale, mësojmë edhe nga fëmijët, apo jo? Kam marrë shumë. Qëfar të thotë shumë shpesh? Qëfar përsërit gjithmonë? Ai, edhe kur i bie kështu, kupton? Nuk e ke keqë, thotë, jërë, thotë. E ke t'i ka, në? Bëhet edhe këshu, thotë, bëhet edhe këshu, thotë. E di gjonë, e di gjonë? Ua? E di gjonë, në? Në mi tjeshtë. Shumë i tjeshtë, shumë modest dhe është i adhurushëm për këte modestin që ka një artist ka që i madhë. Fatos, sa vitë të bërë në? Të shohë shumë të emocionuar. Jo, është mardhënja... Në më thënë, shpesherë me të dojë që të shkëputëshim nga të ndjeshëm ndryshe, të ndjeshëm familjarisht ndryshe, pa qënë, se nga një anë me ndonë që kemi punuar bashkë gjithë kohës, kemi qënë mardhënje pune, po ju mardhënje prindër me fmi, mardhënje është më interesante të jesh jashtë kësaj mardhënje pune. Unë admiroj ata njerëz që kanë, që si janë mardhënje pune, po kanë një dashuri tjetër. Në më thënë, neve kemi ngatruar dashurin e punës, e mardhënjes punës me dashurin njerëzore, të prindrit, dashurin, dhe më thënë, është e çuditshme mënyra se si kemi jetuar kaq kohë të gjatë bashkë, ku kemi pasur ditë të lumtura, por kemi pasur dhe debate profesionale. Dhe thua në njerë, po mi këtë debati ka të bëj me mua dhe bëbajnë tim si prind, apo ka të bëj me punën. Ta lërgëm njerë punën, nuk e duha punën. Janë gëtruar të situatë. Janë gëtruar, shumë interesante. Keni arritur të bëni të... Unë e kam bërë. E kam bërë ndarë. E kam bërë ndarë. E kam bërë ndarë. Kam thënë, i gjithë problemi i një familje fillon dhe... sigurisht që ka dhe një ambicje të mbrojtshme, artistike. Dhe ajo ambicje duhet edhe të mbahet, po dhe të kuptohet kjo që diskutu më përpara, që thamë që pritëse, jemi familje njërë. Nuk është një çështje që kemi njerëz të huaj, që jemi një gjak, dhe më thënë kjo. Babi është gjithmonë pozitiv, apo dhe në këto debate më ndohet tjetë... Jo, babi është ajo që tha ju, që është pozitiv, gjithmonë. Edhe në këto dhe momente debati. Në gjithë moment. Shpëton situatën, maestro. Valin, ti qa roli ke në këto debate? Je ai që i qetëson, apo nuk merr pjesë? Në kam debati vetëm babin, me gjyshës kemi debat fare. Me qëfar debat është bërë me gjyshës? Kurse u them këshu. Tani, muzikanti është ndryshëm në vetë vetën dhe në shpyrtin dhe në ndjenjat dhe në trurin dhe në të gjitha gjerat i kam vete. Unë do të bëjnë ndryshe atë pjesë, po atë pjesë, po nuk e bëjnë ndryshe, po i japë një ndjenjë ndryshe tjatër. Kuj i japë një ndjenjë ndryshe tjatër. Kuj i japë klasike, më të madhe pëse ka bërë dhe shkollë në lata. Ka bërë shkollë, gjithashtu po Valini, e kap Valini violinën, mund po qëndrojnë që këshu, sepse Valini e sjela të zërin, shumë original dhe shumë të buku, dhe pa e patur këshu që hajde se unë po i bje. Po jo, po i shkollë zërin vetë me bukurirat e tia, me bukurirat e tia, mërëvesh, mirë pa jo është e bukur shumë.
është personale. Është personale, e ndjen me këtë. Shumë e bukur. E ka kuptuar Valinën. Mirë si e ka si stil. Fatos, e rikujtojmë edhe një herë koncertin. Biletat e fundit ku mund t'i gjejnë sepse jemi shumë pranë? Në fakt unë nuk jam marrë me biletat në këtë periudhë, por di që shiten tek amfiteatri dhe tek myticket.al. Myticket.al. Okej. Okay. Që aty janë kryesorët. Janë shitur shumë bileta, kështu që mund të kenë ngel disa vende, jam e sigurt. Kam marr vesh për këtë, po. Shumë e bukur. Bravo edhe një herë për iniciativën. Unë falenderoj që ishit këtu, maestro, të falenderoj shumë. Gjithashtu dhe ne u falenderojmë shumë që ju jeni dhënë mas grupit muzikor të tonë. Ishte kënaqësia totalisht e jona. Edhe ne kënaqemi shumë, e kënaqësin më të madhë. Aq më tepër kur unë kam të gjithë, edhe këta më kam të gjithë, jemi muzikant të cilët, kemi studiuar në të gjithë anët e botës, dhe kemi mësuar në të gjithë anët e botës. Faleminderit që na jepni muzikë kaq të bukur edhe për shumë vite të tjera do kemi muzikë të bukur nga ju. Valin, shumë sukses dhe faleminderit. Shumë faleminderit. Fatos, faleminderit. Faleminderit juve shumë. Sukses, faleminderit. Publicitet.